Musical Muzikland, spektakli më original i sezonit të ri televiziv. Me kabare e burlesk, nga Broadway në Mulin Rouge, nga Chicago në Paris, pasion, dram, dance, komedi, dashuri, në bulevardet të qyteteve të botës, me personazhet më të famshëm të musical, në versionin e propozuar nga Televizioni Klan, një produksion si pas idesë së Pandi Laço, Adi Hila e Bledi Laço. Me pjesëmarrjen e artistëve shqiptar surpriz. Vetëm në TV Klan dhe Klan HD, çdo të shtunë në mbrëmje. Musical Muzikland.